Ndahet nga jeta e Mzot Rrokmirdita pas një hemoragjie cerebrale në moshën 76 vjeçare. Lajmin e rënd e konfirmoi Arkidioqeza Metropolitane e Tiranë-Durrës. Shkëlqësia e tij Rrokmirdita ju nështrua një ndërhyrje kirurgjikale, por nuk mundi t'i mbijetoi insultit cerebral. Shëndeti i kreu të Kishës Katolike u përkeqësua dhe pas 3 ditësh betej me vdekje në orën 14:30 minuta. Zemra e tij pushoi së rrahuri dhe i Mzot Rrokmirdita u kthye në shtëpinë e atit. Ky është mesazhi i fundit i dhënë për Krishtlindje një vit më parë nga i Mzot Rrokmirdita. Paq, mirësi, durim, tolerancë, kohë kur njerëzit falin, janë predisponuar me falë dhe me kërku falje. Edhe që kjo paq përhapet në tërë në të gjitha trojet tona shqiptare, në të gjitha familjet tona, në tërë Shqipërinë, të rritet me rinin tonë edhe ta përcjellin, ta shoqërojë vazhdimisht bunin e djersëve e shqiptarëve kudo që ata gjenin, kudo që punojnë. Monsinjor Rrokmirdita ka lindur në Ulqin në 28 shtator 1939. U shugurua me shtar në 4 korrik 1965 nga arqipeshkvi i Tivarit. Në vitin në 1989 emrohet famulltar i famullisë së re Zoja e Shkodrës, e themeluar nga vetë ai. Në vitin 1991, vizitoi Shqipërinë që e kishte njohur përmes emigrantëve shqiptar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe solidarizohet me plagët e këtij vendi të martirizuar. Në 1992, Papa Gjon Pali II e emëron arqipeshk i Durrës-Tiranë. Pas këtij emërimi, largohet për t'u vendosur në Shqipëri, duke u përkushtuar për ngritjen shpirtërore dhe promovimin njerëzor të popullit. Më 25 prill 1993, shugurohet i peshk nga Papa Gjon Pali II, gjatë udhëtimit të tij apostolik në Shqipëri në katedralen e Shkodrës, së bashku me 3 klerik të tjerë të mbjetuar nga regjimi komunist. Në të njëjtën ditë bën hyrje zyrtare në djoqes së bashku me atin e shenjtë. Në janar të vitit 2005, Papa Gjon Pali II e lartëson në rangun e arqipeshkvit metropolit. Për më shumë se 13 vite arqipeshkvi, i Mzot Rrokmirdita është angazhuar që Kisha Katolike në Shqipëri, në këtë diocezë të rëndësishme t'i vinë ndihmë të gjithë kategorive të popullsisë, sidomos njerëzve në nevojë. Gjatë misionit të tij në krye të Kishës Katolike, shkëlqësia e tij është nderuar me titujt më të lartë. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Alfred Mojsiu i ka akorduar urdhrin Nën Tereza me motivacionin për kontributin e dhënë në ndërtimin e institucioneve të Kishës Katolike në vend. Në vitin 2010, Presidenti i Republikës Bamir Topi akordoi urdhrin Gjergj Kastrioti Skënderbe dhe më 13 maj 2013, Akademia Ndërkombëtare Bonifacitet i akordon titullin Akademik Nderi. Shqiptarët humbën njeriu që gjithë jetën e tij vuri në shërbim të zhvillimit të harmonisë fetare, rilindjes së besimit në të gjithë vendin dhe kapërcimin e vështërsive politike.